Rreth 100 milion euro janë sekuestruar në 6 muajt e parë të vitit nga prokuroritë e vendit, ndërsa vetëm gjatë muajit të kaluar organi akuzës në kryeqytet ngriu 50 milion euro për veprën penale të pastrimit të parave. Nga këto 10 milion euro pasuri u janë sekuestruar administratorëve të subjekteve financiare që i kishin përfituar nga skema e mashtrimit me kredit. Megjithatë, momentalisht këto pasuri janë ngrirë e nuk janë konfiskuar, çka do të thotë se nuk i përkasin shtetit shqiptar. Por kjo ndarje mungon në raportin e prokurorisë së përgjithshme dhe fjala e fundit i takon gjykatave, nëse 100 milion euro do t'i kalojnë shtetit apo do t'u kthehen pronarëve të mëparshëm.